Parlamenti Evropian votoi sot në shumicë dërmuese në favor të heqjes së vizave për qytetarët shqiptar dhe ata bosnjak që duan të udhtojnë në zonën Schengen. Vendimi u prit me entuziazëm në Tiranë, ku autoritetet më të larta shtetërore dhe politike e cilësuan këtë si një vendim historik. Njofton nga Tirana Armand Mero. Me 538 vota pro dhe vetëm 47 kundër dhe 41 abstenime, procesi i liberalizimit të vizave për qytetarët shqiptar dhe ata bosnjak mori mbështetjen e Parlamentit Evropian. Gjithçka ka zgjatur shumë shkurt, një ndërhyrje raporteres për çështjen e vizave Tanja Fajon, sipas së cilës të dy vendet meritonin heqjen e vizave dhe më pas hedhja në vot. Raporteria Fajon pak më vonë doli në një konferencë shtypi ku deklaroi se të dy vendet janë teknikisht gati dhe se nuk ka ndonjë arsye që ndonjë prej vendeve anëtare të bllokonte procesin. Në Shqipëri votimi i Parlamentit Evropian u doq direkt nga deputetët shqiptar. Pak minuta më vonë, presidenti Iban Topi do të ishte i pari që do të përshëndeste vendimin. Më lejoni të shpreh gëzimin tim të madh, të vlerësoj dhe të falenderoj Parlamentin Evropian për vendimin historik i cili i hap rrugë lëvizjes së lirë të shqiptarëve, kësaj aspirate të thellë të gjërë të popullit shqiptar dhe institucionet e tij përfaqësues. Po ashtu dhe kryeministri Sali Berisha me tonë entuziaste tha se sot të gjithë shqiptarët duhet të ndjehen krenar. Data 7 tetor e vitit 2010, dita në të cilën Parlamenti Evropian votoi për heqjen e vizave për shqiptarët, do të shkruhet me germa të arta në memorien e kombit ton si ngjarja më madhore në udhën e tij të mundimshme shekullore drejt Europës. Për kryeministrin, vendimi i sotëm ishte një votbesim për reformat e ndërmarra nga qeveria, tha ai, për luftën kundër krimit dhe korrupsionit, për realizimin e pasaportave biometrike dhe kartave të identitetit dhe instalimin e pajisjeve më moderne për kontrollin e kufive. Me dyshjet e shfaqura nga ndonjë vend antar, veçanërisht Franca, kanë bërë që kryeministri edhe një herë sot të deklarojë se Shqipëria është e gatshme të ofrojë të gjitha garancitë. Qeveria shqiptare është e gatshme të përmbushë çdo detyrim që rrjedh nga ky proces dhe të vendosë të gjitha format më të përshtatshme bashkëpunimit me secilin vend antar, në mënyrë që procesi i heqjes përkohshme të vizave për shqiptarët të mos krijojë as dhe shqetësimin më të vogël për vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Vendimi i Parlamentit Evropian u përshëndet sot dhe nga kryetari i opozitës Edi Rama, i cili foli për një ditë të bukur për Shqipërinë dhe shqiptarët. Është një ditë e shumë pritur prej tyre, tha ai, dhe jo dita e politikës e cila sipas zotit Rama e vonoi kaq shumë atë. Lëvizja e tyre e lirë është një projekt evropian dhe një vullnet evropian. Dhe se çdo rraj gjoksi para ekraneve, këtu në Tiranë, për përfshirjen e Shqipërisë në hartën e Europës pa viza, është thjesht qesharake. Sidomos pas kaq shumë vitesh vonesë, e mbetjesh vjesht pas vjeshtën në klasë, jo për faj të Europës e as aq më pak popullit shqiptar. Tani Shqipëria dhe Bosnja mbeten në pritje vetëm të vendimit të ministrave të brendshëm të vendeve anëtare, të cilët do ta shqyrtojnë këtë çështje në mbledhjen e tyre të 8 dhe 9 nëntorit. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero.